Kendimiz çok memnun kalmışlar ve bunda Preneurs Dibinesi Mali Çağ'da Kerşalı'dır. Bilmiyorum onların bu sağlık konusunda bize ulaştıracakları bu hususlar var mı? Tarafımızdan hemen bir cevap alıyoruz. Üniversitesi hazırlıyor Sayın Bakanım. Arzu ederim. Stop! Dönem bitmiştir. Arz ederim Sayın Bakanım. Sisht ju falenderoj në emër të ministrisë, në emër të drejtorisë përgjithshme të policisë për punën e mirë dhe rezultatet e mira që keni pasur në akademi, si dhe t'ju siguroj që ju do të jeni ndër kuadrot më kryesor drejtues të policisë së shtetit. Kuadrot më të përzgjedhur të policisë shtetit. Tashmë, shteti është i konsoliduar, por edhe tuaj në Shqipëri punojnë me përkushtim të plot, kanë cilët nuk e kam pas fatin apo dhe mundësit për të shkolluar dhe edukuar si dhe ju. Unë mund të garantoj që për ju